Prove si ka mundësi që po vinë shumë veta nga jashtë shtetit të bo kursin ke ne? Po ata mund ta bëjnë jashtë shtetit e s'vinë fare në Shqipëri, rrinë po aty, e bëjnë, punojnë. Po normale që vinë te ne, se bota funksionon ndryshe. Nëse ti jeton në Gjermani apo në Itali dhe do të marrësh një profesion, e para punës njërë, lënë që lë lesh, se do një 50.000 euro, por të ha dhe shumë kohë, do 3 vjet të bësh një profesion berberi, e kupton? Po, 3 vite. Kurse te ne, nëse ai nuk e ka kohën të bëj 2 muaj kurs intensiv, bëhet super berber, ka praktik për ditë, sepse andej vetëm teori do kesh, nuk qes asnjëherë. Qa, Kurse këtu paguan qes lek. për ditë, bën 2 muaj kurs intensiv, mëson shumë mirë edhe të diplomojnë në fund kursit, edhe ikën punon në Itali apo Gjermani berber i kompletuar. Hajde regjistrohu në Berber Alba Akademi, bëni 2 muaj kurs intensiv edhe ikni punon në Itali, Gjermani ku jetoni ju. Jo të lini lesht andej me 50.000 euro kurs edhe rrini edhe 3 vjet duke ngrofur vezët.